Në vigjiljet të festave të fundvitit, është rikthyer fluksi i udhëtarëve që hyn në vendin tonë përmes pikës kufitare të portit të Durrësit. Policia kufitare po punon me kapacitet të plot me 20 sportele në funksion, ndërkohë që janë shtuar kontrollet nga ana e sektorit të epidemiologjisë për monitorimin e gjendjes shëndetësore të udhëtarëve në momentin e mburritjes së tyre në Shqipëri. Këtë të diel, në tre tragetet e linjes Bari Durrës dhe Ancona Durrës kanë hyrë rreth 3800 persona. Numri shtetasve shqiptar që zgjedhin të kalojnë përmes pikës së kalimit kufitar të Kapshticës, pavarësisht situatës së pandemisë dhe kushteve të vendosura në këtë pikë, është rritur ndjeshëm ditëve të fundit pas hapjes së pjesëshme të toganës së Kapshticës. Burimi nga drejtoria e kufirit dhe migracionit bën të ditur se gjatë 24 orëve të fundit kanë hyrë rreth 552 shtetas dhe 133 mjete të tonazhit të rënd. Ndërkohë, vijon të mos lejohet lëvizja e mjeteve të vogla, taksive apo autobusëve. Po të njëjtat burime shtojnë se në këtë pikë po punohet me dy sportele, ndërsa pritet që në ditët në vijim të ketë fluks të shtuar të këtyre shtetasve për të kaluar festat e fundvitit. Përse keni ardhur? Për shkak të familjes. Doni të kaloni pushime? Po. Ndërkohë si ishte rruga? Rruga për të lejuar nuk lejonte, por policia rrugës kishte, kalum pa probleme. Sa do qëndroni në Shqipëri? A këtë nuk e di. Te pas vitit të ri çoj. Do kaloni drejt pikës kalimit kufitar të Kakavijës për në Greqi? Në shtetin grek, sa janë respektuar rregullat nga ju? Si e shihni këtë? Rregullat respektohen, rregullat janë jashtë mase, mirë rregullat edhe populli respekton ato rregullat që ja shteti. Sa mase na javin, e respektojmë edhe ne. Sa do qëndroni në Shqipëri? Bën festë dhe pastaj kthehemi prapë. Jeni në dieni që nuk lejohet të ktheheni që nga Kapshtica do për vetëm nga Kakavia? Dëni jeni. Po kemi folë me doganë, në kanë thënë, kaloni, nëzërni letrët, dhe arsia, familjat, më shkove pa familjen.